Më thëmë për ata që e ndoqën që në pa shumë vëmendje materialin që sa po transmituam, jo vetëm që nuk kemi qumësht dhe nuk kemi si a bëjmë, por dhe ai që kemi na rrezikon shëndetin për shkak të një mungese të mëpashme dhe zëvendësimit me substanca industriale të tmerrshme. Pika ku gjendemi, ndoshta ka nevojë për një përgjigje ekspertësh, ndaj kemi bezdisur të tillë, është Gjok Vuksani, drejtori i departamentit të bujqësisë në Partinë Demokratike. Do të kemi në fakt edhe zërin e një fermeri i cili është një fermer i zëshëm, është Dashamir Çela, blegtor nga Berati, nëse nuk gabo do të jetë nga Stamatica. Dashamir, mirëmëngjes. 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 Nga Stamatica, nga Stamatica. Besoj ritakohemi në një tjetër rast, jo dhe aq simpatik, por le ta fillojmë me zotin Vuksani. Panorama që na përcolli materiali besoj ishte pak më specifik se kronikat që ne kemi zakonisht, por megjithatë jo më pak e tmeshme. Absolutisht, ju përgëzoj për këtë temë që ju realizoni në televizionin tuaj shumë simpatik, sepse përgjithsisht ka probleme tjera më të rëndësishme media shqiptare si Big Brother, si problematika që ne jemi ende ke qumshë. Ju jeni akoma të qumshë që ne ushqehemi për çdo ditë me te. Pra imagjinoni sot në këtë orë, pothuaj se një pjesë e madhe e njerëzve shkojnë e marrin gotën e qumshit për ta pirë dhe për të shkuar në punë apo për të shkuar në shkollë. Është shumë problematike. Është shumë problematike sepse sipas shifrave zyrtare janë ato që thatë ju, por sipas informacioneve që kam mundësh bëj një census ose një testim ose një intervistim i numrit të kërëve dhe thuhet që është përgjysmuar numri i lobëve të qumshit. Pra, është përgjysmuar numri i lobëve që japin qumësht. Dhe edhe në kronikën tuaj e tha që rreth 84% e gjithë sasisë së qumshit është nga lopa, pra detyrimisht që kur përgjysmohet numri i krerëve, detyrimisht përgjysmohet edhe qumshi. Jo, do ta them këtë se duket sikur është shumë e thjeshtë, po dëgjova një drejtor në Ministrinë e Bujqësisë para pak kohë që thonte megjithëse është reduktuar numri i krerëve, sasia e qumshit është stabil. Pra unë nuk e kuptoj se përgjysmohet numri i qumshit i krerëve të lopëve për qumësht dhe sasia e qumshit si ku e marrin asun nuk e di. Ky është më pak i rëndësishëm. Pra po trajtojnë lopët si njerëz që punojnë me oshtesë. Po, po, që punojnë dy turne. Atë lopët që janë aktualisht kanë i cicë më shumë apo si është puna? Ose mund prodhojnë dy fishin e prodhimit të njohur biologjikisht. Me qartë. Misteri vogël ky ndërkohë. Në terren zoti Çela, çfarë ka ndodhur? Pse çi keni bër lopët? Ah, lopa është problemi i madh sot ditë sot. Po. Si për blegtori, domethënë blegtori sot ti mbaj një lopë është po. Si ta them është hero, se sot me këto kostot shtuara domethënë nga çmimi i naftës tek çmimi i plerave tek të kostot. Koncentrat. Kostot janë më ramente. Okay. Po, që kemi ardhëm të ditë sot, u faktikisht dhe disa blektor ose ekspert bujësis, blektoris, e kemi shfaqur dhe në 2018, dhe në 2017, me ato protestet e famshme, ku dhe ndërhyrja e shtetit ka qenë në existente. Për arsye se nuk ka pasur subvencionim real. Ka pas subvencionim, ca grim, ca subvencionimi, jepi te këtu, po subvencionim real, si që ka rajonit, paktën nuk ka pasu. Edhe dhjetë që blektoria, në të tërë botën, jo vetëm në Shqipëri, blektoria është gjithmonë me humbje, se është një sektor shumë i vështirë, përpasoj, edhe blektoria shqiptare, nga jo dhe sa po vjenet po të kurët, se edhe njerëzit nuk e bëjnë do të me atë punë, po ka është domethënë se gjithë punët e tjera është një punë që do 24 orë në stad, do 365 ditë të vitit do në punë, nuk njef as vdekje, as dasma, as diçka tjetër. Domethënë që kështu që është një punë shumë e vështirë dhe njerëzit kanë zgjedhur mos ta frekuentojnë më. Edhe fitim pruse nuk është. Domethënë ne po punojmë me po e mbajmë lopën me punuar në emigrim që të mbajmë një fermë lopësht. Nuk mbahet, sa do mbahet, mbahet një vit, dy vit, tre vit, po nuk kemi mundësi dhe ne me ta mbajmë një fermë lopësht. Po ju leverdis juve, zoti Çela, kjo arritur në këtë pik? Me investime nga emigracionit të vazhdojnë të mbani një fermë në cilën nuk paguani dot as letemi kostat minimale, bazike?
ekspertët thonë që blektoria do më është dukur 50% të blektorisë, sidomos gjedhi. Po. Unë shof do më në fshatin tim, do më këtu në fshatin tim kanë qenë gati 10-12 ferma me 20 apo 30 krejë lopë. Po le pasaj fshatri ka pasur në çdo shtëpi e lopë, kurse sot e vetë një aferën tja është në Samatis, janë vetë mundu, dhe të tjertë nuk kam me. E qartë. Një panoramë, kjo është qikë më kejsh se, kjo është pak më kejsh se 50% që, zotë Qela dhe... Shumë kejsh, shumë më kejsh, jo më kejsh, po këto janë vetëm letra zyrtare, se këta i kanë, dhe më hëndsh, aji sistemi rudrës, është rinovuar dherë 2015, në dherë 2014, në kërë e rinovuar, po të hysh ati, ati e mund gjesh 7% krerve janë, ka vajtë sërtore dhe ati eksistojnë akoma. E qartë. Êshtë e vërtet ajo që tha. Nuk ka asë, du më dhënë, edhe censuset janë... E shumë e vërtet ajo që tha fermeri. Problemi... Unë e shikojnë në bazë. Unë jam në bazë... Pa tjetër, nuk e diskutojmë. Problemi është tu... Se që do të vërtë ministri mua... Nuk e diskutojmë. Nuk e diskutojmë. Po, zëmë Vuksani... Ta gjemë pak zëmë Vuksani, dashemi qëtëm. Êshtë e vërtet, është rritur kostoja e... Bazike, për një lopë. E mbajtjes një lopë. Si pas një fermerit, shumë të një nga kompanijit me serioze që ka në bashkëtrimin e lopëve, ka qenë kostoja për të mbajtu një lopë në ditë, rrëthi 4200 lek të vjetra, dhe është bërë 10200 lek të vjetra. Për një ditë? Për një ditë. Pra është rritur mbi dy fish. Dhe kjo ka ardhur kryesisht si pasoj e rritjes... Sa krau punës i njëri? Po, është rritur kryesisht si pasoj e rritjes së kostos e inputeve bujësore. Pra plehut, e fares, e punimeve bujësore, e naftes, është rritur edhe ajo kosto e prodhimit të produkteve bujësore që shërbejnë si bazë për blektorin, është rritur me 2-3 herë. Por, ndërko, një Ervin Resulli, kam përshtypjen është një emër i njohur i aktivizimit fermerve, ka një tjetër këmban alarmi. Çmimet me cilat grumbullusit e mdhenjë, firmat e mdha, brendet, logot, e mbledhin qumshtin. Aty duket se ka një kleç këtë vogël për të gjithë llojet e fermerve të Shqipërisë, blektor apo bujësor. Pse grumbullusit kanë këtë lev fuqie mbi çmimet me cilat i mbledhin produktet? Ato që po thoja më përpara ishte që e shtritur që dhe më shmimi i ushqimit për blektorin, e shtritur kosta e mirë mbajtës, sepse e shtritur kosta e kraut punës, dhe si pasoj detyrimisht do të rritet edhe shmimi mënyrë të tilë që ato fermerë që vuajnë atje ditë dhe natë për majtë për baktit e tyre të arrisin. Kjo pasta e është një kontradit e tregut, midis fermeri që vuajnë dhe heqë shumë keqë për përluar, dhe trektaj që do të amaren me lirë. Po mirë, zoti Vuksani, kjo kriz, situata aktuale, do të cilë një kriz sa i takon shportës me produktet e qumshit, vezës, djathit në produktet e ti, apo do të ketë tjesh një rritjet kostove të konsumatorve dhe nga anë tjetër do të ullë cilësin e produkteve? Absolutisht, të dyja do ndollin. Edhe rritja kostos, ju jeni dëshmitarë, qëmimet e shportës janë nëjtu dhe 27% si mesatarisht, por do rritë edhe qëmimi i qumshtit, sepse nuk ka rrug tjetër, duke rritur kostën detyrimisht që do të rritë edhe qëmimi i qumshtit. Që është produkti bazik për gjithdo? Produkti bazik për gjithë në produktet e qumshtit që quen në gjuhën teknike. Po jo që është rëndësishme, duhet të themi këtu, që qeveria shqiptare nuk po mëra si masë. Dhe e tha shumë mirë fermeri, që edhe masat që merë janë... 10 vjetë me vërnës. Jo, janë kundraproduktive. Janë, jo si pas qëndrimit tim se mund tjeti një anshe, po si pas qëndrimit e studimit të FAO 2022, thuhet që skema e mbështetjes për lopët ka quen në reduktimin e numër të lopëve. Pra, e zezat me të barë FAO, jo Partia Demokratike, jo Opozita, jo Fermerë. Dhe ato e shpjegojnë kështu. Duke qenë se kanë vendosur një kufi të poshtëm për 10 lopë, gjithë njerëzit që kanë më pak se 10 lopë, nuk janë të interesuar të mbajnë ato lopë, që të mos 2, 3, 4 apo 5 lopë, sepse nuk më shtetën. Gjithë ato që kanë bi 50 lopë, nuk kanë interes. Nuk kanë interes të mbajnë masë, nuk më shtetën nga qeveria shqiptare. Dhe absolutisht, qeveria shqiptare, jo vetëm që nuk kanë ndihmuar në këtë krizë të madhe, që është një alarm, është një fatkesi shumë e madhe, se më tha zënjusha shumë, që do ndodhe? Do ndodhe, do kemi me qumësht.
Rëndohemi se do kemi lloj me qumsh, pastaj ne jemi konsumatorë të qumshit dhe duhet të konsumojmë, dhe pastaj vazhdohet me qumsh të ardhur nga Serbia. Para se të kalojmë nga vjerë qumsh. Me produkte jo natyrale të përpunuara. Para se të kalojmë tek çfarë kemi në qumshin ton, Dashamir, një kuriozitet. Cili është raporti yt personal me grumbulluesit e qumshit, apo ti ke një kontakt më direkt me blerësit e tu? Faktikisht, si me qeverinë, si me fabrikat e qumshit, ne kemi pasur një luftë shumë të fortë këto 4 vite të fundit. Sidomos unë njerë, jemi bërë, do më handë, jemi këtyrë në... Na miqë, kemi qenë, jemi këtyrë në armiqë sot, sepse ne kemi në halli, do më handë, në rritë të shmimi qumshit, grumbulluesit, po më duket, dukur ka vendosur një çmim fix ose një çmim tavan do mban për fermerët, po jo për të gjithë fermerët, por do mban vetëm për fermerët e mëdhenj që janë 1% në Shqipëri, kurse na fermeri 99% janë fermerët vegjël. Qumshi sot grumbullohet nga 550 lek deri në 1000 lek të vjetra. Do mban tek fermeri i madh. Ja është 1% grumbullohet me 1000 lek të vjetra, kurse te fermeri i vogël që ka një lop apo dy lop grumbullohet me 500 apo 600 lek, 550 lek të vjetra. Kjo është, do më thënë, edhe kjo, faktisht, edhe fabrikat e përpunimit e kam pasur vetë fajnë që i erdhën në pikë, si qeveria, si fabrikat e përpunimit, ne gjithmonë kam vujtë në shfarosi. Do më thënë vetë për të fituar sa më shumë për vete dhe ne për të na shfarose, në atë kohë kishe shumë qumsh, faktisht, edhe thoshe hajtë dhe më në shkelin me kemë. Sot po vjen dita që mirë sot po mbledhe në i. Edhe pak qumsh akoma, po mbas një viti apo mbas dy vjetësh, edhe fabrikat e qumsh do kthehen në fasoneri të qumshit serb, qumshit italian, të hirrës, qumshit plurt, vaj palmës e çat, nuk e di unë çado fusin të vend që ti po punoj ato. Zoti Çela, në këto kushte që ndodheni, duke qenë se pak më herët u shprehet se edhe subvencionet nga qeveria nuk janë të mjaftueshme, si do të veproni? Fabrikat e tyre, se përndryshe. Kam përshtypjen se kemi një vështirësi të vogël teknike, zoti Çela. Të lutem regjia, rregullojmë pak lidhjen me Çelën. Edhe vazhdojmë me zotin Vuksanin në këto çaste. Te qumshin, fermeri nuk ja jep pikave të grumbullimit. Pikat e grumbullimit nuk dihet se ç'i japin fabrikave të qumshit dhe logove dhe brendeve shqiptare. Ndërkohë qumshi nuk mungon kurrë në treg. Aty brenda çka ka? Flas qumshi, qëndrojmë te qumshi. Që të flasim në parin në ta kapim devin nga bërirë. Qumshi shqiptar natural është i shkëlqyer. Absolutisht. Ne kemi kullofën natyrore polifide quhen, që janë të shkëlqyer, qumshi lopës, i deles. A duhet shkojmë gjithë nëpër kullota apo një gotë qumësh në mëngjes? Kjo do të mendohem ta them. Kemi një qumsh shumë të mrekullueshëm. Problemi është sepse ne nuk kemi sasi qumshit. Kemi një sasi totale të konsumimit të qumshit dhe të konsumimit të djathit, pavarësisht se Shqipëria është vendi i fundit në Evropë. Ne konsumojmë rreth 41 litër qumësh për banor, që është sasia më e vogël e qumshit në Evropë. Nuk mund ta krahasojmë edhe me Afrikën. Dhe ç'a ndodh? Ktu fillon historia e hileve që i bëjnë qumshit. Dhe ne nuk kemi gjëra konkrete për t'i diskutuar sot, po ne kemi një dhënë shumë të rëndësishme që në Shqipëri futen rreth 3 milion kilogram vaj palmet. Në doganat e Shqipërisë. Një vend i vogël si Shqipëria futen 3 milion kilogram vaj palme. Që përdoret në gjithë industrinë ushqimore. Që përdoret në gjithë industrinë ushqimore, por veçanërisht përdoret në prodhimin e djathit kashavall, në prodhimin e salcave të ndryshme dhe në prodhimin e plus, ato që kishin në kronik shumë, futen edhe proteina të gatshme, të cilat kanë problematikat e tyre, për shkak sot çarkullon në Shqipëri një produkt që vjen nga Turqia, që quhet compact mix, që është një protein e gatshme, e cila gjitha këto janë komponentet që janë përbërës të prodhimit të qumshit. Sa i takon Serbis, pati jo më larg se rreth një vit më parë, një problematik me kamionat të tërë, me qumësh plur. Absolutisht. Serb, a ekziston? Edhe një herë. Lëni e tillë e tregut? Edhe një herë, ne po flasim, qumshti pluhur është një qumsh i dehidratuar që është marr ujë. Nuk flasim më për qumsh pluhur. Qumsh i pluhur është... Ku ta gjesh, domethënë? Ku ta gjesh. Duket sikur absurde kjo që themon, po është e vërtet.
Po ne po kemi prodhim të qumshtit me produkte të dëmshme. Dhe tash të themi konkretisht, pra, është vaj palmës, pra normalisht janë rreth 12-13 firma që importojnë vaj palmet në Shqipëri dhe duhet që të shikohet ku shkon ky vaj palmet, që shikohet gjurë mushmëria. Dhe ajo që është më rëndësishme, autoritetet shqiptare, Ministri i Zbusisë dhe AKU-s, duhet ta kontrollojnë produktin. Ndalojmë të kontrolli. Ka pasur të paktën kur unë isha adoleshen dhe përritesha, kishte dy shërbime që funksionon në mënyrë të shkëlqyer, ishte fshatari në mëngjes që vinte sillte qumshin, edhe më pas filloi një fushat marketingu e jashtëzakonshme për treguar që fshatari kishte qumshin me hile dhe fabrikat e qumshit ishin ato që punonin me ndeshmëri dhe u arrit në rezultatin që të gjithë filluam të blinim qumshin në supermarket, hoqëm dorë nga fshatari dhe fshatari presupozoi kalonte ai te fabrika. Aktualisht sot a mund të kemi, mund të kenë besim shqiptarët tek fabrikat e tyre vëndase apo edhe i trendi i fabrikave italiane? Unë nuk mund t'i përgjigjsoj gjithë fabrikat dhe gjithë përpunuesit se do isha i padrejtë. Okay. E rëndësishme po vajnë e palmës nuk e përdorin fshatarët. E rëndësishme është absolutisht. E rëndësishme është që autoritetet shtetërore të garantojnë sigurinë shqimore. Nuk mund ta garantojnë monelëti. Nuk mund ta garantojnë as vetë prodhuesi. Prodhuesi është i predispozuar që të bëjë hile në prodhimin. Sigur, pra ne paguajmë institucionet. Po, duhet institucionet ta kontrollojnë ato. Dhe e shumë e qartë, në qovë se a i përdor vaj palmet, mbi 10% është ndaluar të sasisë e produktit, për shdolloj produktit, por në qovë se a i përdor vaj palmet, të djathi kaçkavall, të salca, të gjitha to, a i duhet të ashenoj në etiketë. Duhet thotë që ky nuk është kos lopët, nuk është kos, është produkti përbërë. Pra, ka pasur disa tentativa që të thonë në fakt që vaj palmës nuk është i dëmshëm. Absolutisht është i dëmshëm. Është i dëmshëm, ka punime shkencore, po dhe një nga të tillët e kam marrë edhe këtu. Ka punime shkencore, ja, rreziqet e vajit palmës, ka punime shkencore që thonë aciti palmik që ka vaj palmës shkakton probleme në rritjen e kolesterolit, në rritjen e obezitetit, në problemet kardiake, në rritjen e tensionit lartë. Pra ajo nuk ka përfytit edhe të nuk është plumb kokës. Eksaktësisht, nuk është plumb kokës, pra. Shkakton probleme. Ja rrezikisht me gjithë ato që kemi ne, domethënë. Po. Dhe çështë diçka tjetër. Do ju them një lajm për emisionin tuaj. Po. Laboratorët shqiptare e dedikojnë se e identifikojnë se ka vaj palmer, po nuk janë të zonjat të thonë sa është përqindja. Pra nuk kemi laboratorë. Pra, laboratorët shqiptare nuk e thonë sa është përqindja. Ajo duhet të jetë shkruar në etiketë dhe në qovë se kapët një fabrikë qumshtit apo një bagjo që përpunon qumshtin, duhet me njëherë të mbyllet dhe të si ushqim një pasigurt. Absolutisht. Për të rikthyer pak tek tendencat e konsumatorit shqiptar. Ka një tendencë aktualisht që duket sikur shqiptarët u zhgënjyen pak nga brendet e mëdha nga mosbesimi dhe sigurisht nga mungesa e institucioneve dhe po i rikthehen baxhove. Në vlerësimin tuaj dhe sigurisht po i flasim këtu një publiku që është i shqetësuar këto momente se ku ta gjej dha atë pak qumësht të shtrenjtë që mund të gjej. Ju vetë cilat do kishit referuar? Unë mendoj që do ishit një fan si baxhove apo do të kemi edhe besim të brendet? Kjo është një pyetje shumë e madhe, se pas përgjigjes time janë me mia e fermer që punojnë me djersën e ballit dhe në zinxhirin e përpunimit të qumshit dhe në produkteve të tij, ato janë më të pafajshmit. Okej. Okay. Edhe një herë. Ta i çon qumësht në fabrikë apo kudo? Nuk mund të rregullohet puna qumshti apo gjithë bujësia me deklarata. Mm-hmm. Nuk mund të regulohet bujësia shqiptare si që bëjnë Ministria Bujësisë sot me lajke. Me share. Pra, edhe me share. Është këthyr, janë këthyr me dëtyrim punojnë si të Ministrisë Bujësisë që t'i bëjnë operator like Facebook-u. Me share ministrës. Dhe më dhe nështë gjë më absurde. Ato kanë, ato fermer, ato veterinere që ndodhën në bazë, duhet të konsultohen me prodhuesit, duhet të shërbejnë prodhuesit dhe ato zbëna gjë tjetër, për të bëjnë like dhe share, të detyruar, jo me qef, të detyruar. Ndërko me qumshtin, zoti Vuksane, me ata qumshtin, që duan të pinë qumësht, sa do ishtë trejnë tjetë aji, edhe herë, do të them, jemi në një situatë të vështirë, nuk mund të them më shumë, sepse është mund përhapi panik, jemi në një situatë të vështirë
me cilësinë e qumshtit. Me cilësinë? Absolutisht. Jemi një situatë të vështirë me cilësinë e qumshtit, të mundohemi të marim qumsht të firmat më të dëgjuara, por edhe qumshti i bagjove, sidomos në zonat rurale, është i shkëlqyer, por sigurinë ushqimore nuk e garantojmë ne, duhet ta garantojnë institucionet. Ato mbajnë përgjegjësi ligjore për sa i përket Në 365 ditët të fundit, zoti Vuksanin, e kemi parë akaunt të dali vetëm një herë në një deklaratë publike, një herë të vetme, mund t'ju rikujtoj, doli dhe na tha që alarm kujdes janë ca salçiçe që janë skandaloze. Çuditërisht, pas një takimi, nuk u bën as analiza, as nuk e di se çfarë, doli që edhe ato ishin rregull. A kemi një problem të madh me autoritetet ushqimore? Një skandal që ka ndodhur me salçiçet, me që i përmendme, megjithëse është duket sikur është jashtë fokusit të emisionit, po është e gjitha e tëra. Absolutisht, ato janë laboratoret tona. Lajmi që salçiçet kishin probleme erdhi nga RASFI. RASFI është një alert i Bashkimit Evropian. Dhe than afërsisht ishin rreth 400 ton salçiçe nga kjo parti madhe që kishte probleme që u fut në Shqipëri. U bë propagandë e madhe, dolën media, aksione. Pra, siguria ushqimore nuk është me aksion. Doli Renea me Kalashnikov. Të dashur konsumator. Dhe sot e kësaj dite nuk kemi shifra, sasi e salçiçeve u konfiskua, sasi e salçiçeve u gropos dhe çfarë sasi e salçiçeve u ri përdor në industrinë ushqimore. Pra, edhe përgjigjet që më tha dy herë insistuat ju dhe keni shumë drejt. Ministria e Bujqësisë nuk duhet kthehet në një magazin që ose një newsroom që jep vetëm u kapen kaq, u lan aq, u groposen kaq. Ajo do të thotë cila është firma, cila është kompania. Logo, emrim. Emri, logo, e kanë për detyrë që të thotë cila është kompania dhe firma që ka probleme me qumshtin. Nërë të tjilë që konsumatori të mos blejnë me qumsht të jo firma për të jo kompani. Deklaratat e Ministrës së Bujqësisë janë u konfisku vez, u kap Zoq, u kap ca mishu, pra vetëm, si të thuash, një loj propagande dhe... Vim pak tek, me që e përmëndë ca asin nga le nuk deshte, vim pak tek projektet e Ministrës e Famshme të Bujqësisë. Dashamir, do të fillojmë nga ty dhe më pas zoti Vuksanit. Ministrja aktuale vjen, është e vetëmja që në letër do ishte rrugëtimi më i duhur. Nga AZBR-ja, tek Ministria e Bujqësisë, nga drejtoreshe madhe a AZBR-së, tek ministre, akoma më fuqiplot se qishte. Ndërko, gjdo njëri që unë njënë në teren, ka skandale për të treguar për zonën Krivca në kryet a AZBR-së dhe inspektorve të saj, apo agentve nuk e di si quen të dërguarit, dishepujt e projekteve të a AZBR-së, dhe tani më në kryet të ministrisë. Cila është eksperienca juaj me këto fondit të cilat të do duhet të mbani në këmbë, të ushqenin atë industri që na ushqen gjithve më pas? Për fondit dhe i partit dhe këtë fjallë? Po. Fondit dhe i partit nuk shkoj kur të këfermeri ose të blektori real. Fondit dhe i partit shkoj gjithmon të këfermerë dhe se blektorët me kolare. Ti mu të vishë e mu të kërkosh në gjdo magazin, në gjdo stalë ljopësht që është berë, nuk ka fituar kur në kurus në i fermerë ose në i blektorë realë, si që jemi ne dëma. Kam fituar gjithmon shokjerie fritës, shokjerie ministrisë, shokjerie dëma të tërë. Fondet e i partit sot shpërndanë vetëm të miqë të shokë e partijë socialiste. Asë me një vend tjetër nuk janë... Unë e kam... Për mi, ka dhe fermerë socialista që që më stregojme agresiv fare, apo asë ata asë marin që vetëm zyrtarë? Unë mund të sjaroj shumë mirë që bëhen me fondet e i partijë. Po, një përshkrim të shkurë në këtu dëmë. Para dy vjetë kështë aplikuar të i partijë dhe i partijë, do me dhe në Ministrejë Bujës... Ashtë bërëja. Në zorifitut në erdhim, më duish leja ndërtimit tek do me të bashkia në Dimajl. Bashkia Dimajl, në atë kohë ma refuzoj leja ndërtimit me disa prek tekste jo jep brenda
këto po. Brenda, domethënë brenda planit urbanistik. Timi dhe më thet, kurse njerëz të bashkisë janë PS-s, ata kanë marrë lejen ai parti, kanë ndërtuar, kanë bërë, kurse mua më dojnë 230.000 euro të i partit. Sepse unë jam aktivist i Blektorisë Shqiptare dhe më shikoj me sy të dyshim. I ndajot, unë e kam provoj, nuk ta them, ta them me bindje që... Nuk e diskutoj, nuk e diskutoj. Po mirë, nuk ofrove e përqindje? Tani ta themi si qështë, nuk ofrove në i përqindje? Nuk mund të ofroja përqindje se unë nuk jam, unë jam njeri, kam ndajtu jashtë dhe nuk merrem me këto përqindje të këtyre. Unë jam blektor edhe kam për detyrim më mbështesin. Nuk e kam unë për detyrim të jap para atyre që mbështesin mua ata. E kuptoj zoti dashamirë. Na jo dhe ky vend po shkon drejt e falimentimit sepse vetëm me këto gjëra mund të fitosh në këtë vend. Vetëm me të japësh përqindje ose të japësh kafe ose unë nuk i bëj dot ato gjëra dhe gjithmonë flas hapu ti problemet janë. Absolutisht dhe ju vlerësojmë për këtë. Ndërkohë zoti Vuksani, një nga agroturizmet më të mëdha në vendin tonë më tregonte para disa ditësh sigurisht për biznesin e tij dhe për faktin që nuk ishte marrë kur fonde dhe me kuriozitet e pyet se pse mund të kishte përfituar diçka dhe më tregon për një skem shumë simpatike se si mund të marrësh 300.000 euro pa marrë asnjë lek në realitet. Jo, çdo gjë do të jetë me TVSH, sigurisht do bësh edhe investimin dhe pastaj një pjesë e bën ti dhe ndërkohë praktikisht realisht ti punon që disa përfaqësues të institucioneve dhe ta themi AZB-s të marrin 1% shumë një lekësh. Kishim dëgjuar dikur ekzistonte kjo që ishte mis 20% që qarkullonte për njërin dikur. Ka arritur tani kemi mis 35%? Është goxha hap cilësor. Problematika është shumë e madhe në politikën e subvencionimit në Shqipëri. Pra që për dëgjuesit ta kenë të qartë, kemi dy lloj fondesh, kemi fondet të qeverisë shqiptare që jepën në përmjet skemes kombëtare dhe kemi fondet e ripartit, okay, që janë para të bashkimit e Europian 75-80% dhe 20-25% janë qeverisë shqiptare. Pra, këto janë dy grupimet kryesore. Jo si pas meje, se mund të thuhet se profesori është i një anëshëm. Si pas studimet e FAUS, okay, si pas studimet e FAUS, thuhet se politikat e subvencionimit në Shqipëri janë sporadike, janë pa bazuar në një studim kombëtar ose strategjik dhe janë pa një si thua një perspektivë se ku duhet shkohet me këto subvencione. Për çfarë po i hedhin këto lekë? Kjo është pjesa e parë. Që çën fillim edhe nëse do jepni ndeshëm, edhe nëse do jepni ndeshëm, strategjia e zgjedhur, skemat e zgjedhur, ja po shkon kam po të ky studim thot, fermerët nuk kanë problem si probleme të tjera. Problemin kryesor e kanë me kostën e lartë ushqimit të blektorisë. Dhe Ministria e Bujqësisë pikrisht, kjo është problemi kryesor i tyre. Kosto e lartë e ushqimit të blektorisë. Dhe aty duhet subvencionohet dhe prodhimi. Prodhimi nuk duhet subvencionohet për kokë me kufizime, ato a thuen vetë, prodhimi duhet subvencionohet për litër qumshtit. Pra, a i shkon të fabrika apo të bagjo, do zonë litër e qumshtit, edhe do të marrin subvencionin për litër qumshtit. Si mund të reparojnë sot këto dëme që janë shkaktuar blektorisë? Konteksti. Ky është hapi tjetër, pra, që politika është e gabuar edhe rezultati është shumë i gabuar. Hapi tjetër është që ti po jep një sasi shumë të vogël të fermerëve subvencion. Pra, sipas projekt buxhetit, gjithmonë po flas me dokumenta zyrtar, gjatë vitit 2022 kanë përfituar ose do të gjatë vitit 2023 do të përfitojnë nga 480 fermerë në 5 më falë, nga 4.800 fermerë në 5.000 fermerë. Okay, ne pra kemi... një rritje vetëm 200 fermerë. Si pas projekt bugjetit të tyre. Tjetër, aplikuan fermerët për naftën, janë 15.000 fermerë që kanë aplikuar si puna e zotërisë, që kanë dorëzu dokumentacionin, që kanë hargju notorizime, që kanë shpenzuar... I kemi bërë fermerët zyrtarë, kështu ditë punët, dhe nuk kanë marrë lekët. Pavarësisht se janë shpallës fituës si puna e dashamirit. Dhe e din argumentin se nuk kemi kohë thot për të zbatuar procedura. Po mirë më zotëri ti, nuk e kohë këtë vit. Me një VKM, një pik të VKM, së thuhet, fermere që nuk kanë përfituar gjatë vitit 2022, do të marrën subvencionet gjatë vitit 2023. Dhe ke gjithë
kohën e Zotit përpara, nga janari deri në dhjetor, që t'i japish, pra për një procedurë teknike, nuk ka mundësi që të penalizohet fermeri, se pastaj vim të këto momentet. Sipas jush, anglisht i thonë end game. Po. Shqipi thonë, ku duhet me dalë me këtë mohabet? Unë jam shumë i shqetësuar. Dakor, e masakrove Dashamirin, e masakrove çdo fermer, nuk ja dhe lekët, ja morë dhe lekët e Ipardit. Unë jam ku del me? Unë jam shumë i shqetësuar se ne nuk kishim kohë për thënë, për shkak qeveria ka marrë dy masa të tjera shumë absurde. Masa parë ka vendosur 10% të TVSH-së së produkteve të inputeve bujqësore që hyn në dogan. Po. Dhe ka hequr 6% rikompensim të TVSH-së për produktet bujqësore në kur që i merë prodhuesit. Pra, rreth 15% direkt ja ka vënë barë në shpinë fermerit, se fermerit është i pari. Dhe unë, me dedukson, them, unë kam përshtypjen se, ta them shumë hapur, qeveria shqiptare nuk i plas për fermerin, dhe nuk i plas fare për qytetarin që do ushqet. Për bujqësinë shqiptare. Okay. Dhe ndofta, mas kësaj ndofta, kjo është dedukson, që ato janë më të interesuar për ca grosistët që të marrin mallin. Sa ta paguin kesh? Nga jashtë, që të fusin produkte nga jashtë, sepse ka i problem. Qa sjell kjo heqja e rimbursimit të vështesh? Kjo sjell i problem. Në qofë se grumbulluesi e merë qumësin të Dashamirit, ati nuk i kthehet, nuk i rimbursohet të vështesha. Por në qofë se ja merë serbit, vllaut serb, ati i rimbursohet 20% të vështesh. Dhe kjo është një mekanizm që shkon në dojtim të kundër. Vrastar, absolutisht. Dashamir, për ta mbyllur, Ola, më kishe një pyetje të fundit? Jo, thjesht do e pyesja, nëse vjojnë me këto ritme, çfarë do të ndodhni me fermën e Zotit Çela? Kjo është një mënyrë, nuk e di, është me vetdije për ta shkatëruar blegtorin fitare, ose janë aq naiv, do më rrasë... Të nuk e ndajmë do tani, besoj, Dashamir, fatkesisht. Me gjitha të, këta nuk kanë dërmend nërhynjë asë 2023-in, asë 2024-n, asë 2025-in. Sepse na 2018 aktej, ne gjithmonë kemi folur për të problem, dhe ja ku jemi sot, ma jemi gati për 4 vjetë, gati me 5-6% blektorisë të humur, logoritë gati 2 vjetë akoma, dhe ne zdo ketë me fermerë Shqipëria, do jemi si Dubai. Do mjelim nga mile, do më të, do mjelim nga mile, e kuptova. Qatë ketë, edhe Shqiptarë, do më të tërë, një Shqiptarë, si që e shikonë, nuk kam me kemë robë i ikën të tërja shtetit dhe të rrinë në punësit e Ramës, Rama vetë, Frida edhe kush është tjetër, të hanë, edhe ne të rëshikojmë halën të pinë, edhe si shtoshtë e zanë. Absolutisht e qartë, ndërkohë Dashamir, regjia ruen një numër në Dashamir, se zdo kemi ku gjemë qumë është shumë shpetë. Dashamir, falimderit, ure gjithë mirat. Zoti Vuksani, falimderit për kohën. Ishe këtë si, edhe themi të flasim për këtë temë, sepse është një tabu. Flasin shumë pak njerëz, nofta edhe presjoni e shumë e madhë, flasin shumë pak njerëz për problematikën e ushqime. Deri para pak vitesh, zonave urbane nuk i bëj vonë për këtë temë, për tani që po e ndjejmë në xhep dhe në stomak. Ore, ushqehemi për ditë, edhe një herë, se duhet të jemi shumë fatalist, po kursehem, me vështirësi. Problemi është se ne ushqehemi dhe produkti nuk shkakton pasojat me një heshme. Pasojat që vinë gradualisht. Dhe pastaj vjen një moment që ka ndodhë me ne. Ka ndodhë pikrish këj ndotja, edhe pastaj në ato këto mjekët e famshëm, kejnë tolerancë laktozë. Shtë një tjetër qudi e Tiranës brënda vjezve. Dhe e përshëndesim Zotin Çela që u largua dhe mbi gjitha ta falenderojm Zotin Vuksanin. Ishte shumë kënaqësi në emisionin tuaj, shumë simpatik. Dhe gjoj çdo mjes në radion tim. Ta falem pikërisht me Gaels, vazhdoni dhe ju të tjerët. Do kalojm tani diku tjetër? Shkojmë në publicitet dhe kthehemi sërish për të diskutuar.